Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni: A ka marrë masa KGK-ja që të eliminoj lidhjet mes gjyqtarëve dhe avokatëve të tyre të preferuar? Çfarë vendimi pritet të marrë gjykata kushtetuese e Kosovës për vendet e rezervuara? Për çfarë qëllime qeveria e Kosovës ka paraqitur ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për tatimin e të ardhurat personale dhe në të ardhurat e korporatave? A kanë krizë financiare bankat në Kosovë? Ku janë zbuluar shenjat e para të njerëzimit jashtë Afrikës? Nesër edhe shtojca për kulturë, plus shtojca Planeti X, a ekziston bota e përtejme? Loja e madhe shpërblyese në kuadër të festimeve për 15 vjetorin e gazetës Kosova Sot. 15 mijë shpërblimi presin lexuesit Fatlum, prej tyre 20.000 euro si dhe bursa e shumë dhurata tjera atraktive. Lexojeni të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova Sot. Panshmëri, lexueshmëri, besueshmëri. Gazeta numër 1 në Kosovë. Kosova Sot.